Rrezikun më të madh të nominuarve, pra kë sheh më të rrezikuar në nominim. Realitetin. Këtu muj me konë... Realitetin shkurt, a emër. Po, këtu muj me konë edhe unë. Dorën n'zemër, këtu muj me konë edhe unë. Unë... Pa, nuk është pyetja pse, vetëm emër. Po, po, unë menoj që muj me konë unë. Ju tjerët, keni një mendim për atë që tha Shkurta? Jo. Jo, dhe unë s'besoj se Shkurta është e rrezikuar. Nuk e di, ndoshta prej momentit parë që mi ka dhënë do dridhne ashtu, tash gjithçka pres. Edhe jo, ashtu ta bëj një pyetje kush menon përveç vetes? E po, ajo përveç vetes, unë e menoj që prej juve dyve njoni mund me konë pak ma i rrezikum. Kush? Ose Ibro, ose Hygerta. Ose ka mundësi edhe ky Najdiri. Ose Labi, ose aje. Ajo. Jo, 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 s'e përmena Albën. Albën edhe Labin nuk e përmena. Po dhe po 4 vetë Albën. Jo, 3. Shumë qartë dhe shkurt. Pyetja e radhës Hygerta. Ah, Cili nga të nominuarit është dyftyrësh dhe manipulues në lojë? Cili? Jo pse. Labinoti. Dhe pse? Jo, s'ka pse. Labinoti gjithë ditën, edhe gjithë natën. Ju të tjerët bashkoheni me mendimin e Hygertës? Po, ose na ka bo të tënve. Hmm. Të tënve na ka bo të tënve. Unë personalisht nuk mendoj që vetëm Labinoti ka po, shumë të tjerë. Ka dhe tjerë, pa dyshim. Ka dhe njerëz të gjashtë veta shumë të tjerë, thuj me emra. Unë po të që ta të mema, a mund ta marrë... A u pyetja veç për tonë tavolinë, Olba, apo në përgjithësi? A mund ta marrë pyetjen? E po përgjithësi kam edhe emra tjerë. Jo, vetëm tavolinë. Bre, çfarë të do? Ka të tjerë. Gjashtë veta të madh të Manipulues i lojës është Klodi. Dhe gjithë shtëpia. A, dhe gjithë shtëpia. Komente po. Po Hyger, a ke qenë a ke qenë rrond gjithë ti me net nominuar apo ja? Si? A ishe rrond gjithë? Kur e bëmë rrond gjithë, sepse Alba ka qenë më kur e bëmë rrond gjithë, se shiko. Ne darka bëhet vetëm për ne këtu. Po. Edhe dikush nga ne do të dalin, jo ato. Po nëse ajo e tha te rregullat e fillimit që a mund të a mund të përgjigjem nuk e ka kërkush nuk e ka.